po prezentuam je këtu nga brendi Globej, i cili është me si përplashim atë modhe në Kosovë në The Village Shopping and Fun, pronë mi është Aulanti menager këtu, përshëndetje Aulanti. Përshëndetje, mi së ardhët. Pëse dënin koleksionin e ri, apo? Është dhe vërtit, pëse dënin koleksionin e fundit pranverë 2018-2019 të veshëve Solimne, për data të uja të veçanta dhe si dhe përduken ditore apo casual. E për këtë kombinim që ka vesh Aulanti dhe kombinime tjera mund të na vizitoni me 13 korek prej orës 9:30 në The Village Shopping and Fun.